Rejtën dhe tjetë për sanse. Një seans e cila në në gjesë këtë patë me kërkes të opozitës, kurse sanse e bitë të matë me kërkes si pas rendit të ditës, edhe aty do të kjede në vërtim disa marveshje dhe vërtare. Marveshje dhe vërtare që të kjede në vërtim është njërë që të këtohet edhe nga publiku, një marveshje, një një marveshje të financuar nga qeveria Gjermane, njëra është një marveshje për bujtësi për zonat malore, gratë bujtësor për zonat malore, me qeverinë Gjermane, tjetra është për kohë se nëse këtë ribarimit të 1.120.220. Një marveshje tjetër që jetë në vëtim është me qeverinë Dalimarkës, se këtë të përgërinit të burgjeve të Kosovës. Një marveshje tjetër që ka rëndësi është linja Hekonodore 10, riparimi i Hekonodës Prishtin Mitrovic, një projekt njerëzja për një shtërëvëcje shumë. Ju e dini që ne kemi pas vështirësi që 6-7 muaj që këto marveshje të kërtojnë. Si pas një në nëllaj të reze, të shumit se pa të kuar që të marveshje të votohet. Mjerësht për shkak të abstenimit, ose mos votimit, nga të një parti apo stafë, të marveshje të nuk kanë. Sot një në ota, sërtarisht, nga PDK, që arsye që këto marveshje nuk i votojnë, është që Kosova është në sankcioni të rekrutarë. Mendoj që është pa të rejtë dhe e qytetarë, si kurse si që është me sankcioni, mendoj që edhe logika sankcionimit të Kosovës për sunim e listë të veri, ka qenë nga bërë të shmë dhe ka një kuptim edhe nga faktorin dhe votarë që masat ishe të pa të rejtë. Dhe është përkeqarde që një subjekt politik pas ka marë pozicion të tim, por gjithësësi e sinqertë që ta kuptojnë se pas 6-7 muajt të pak e nga më ta sinqertë se pëse ato nuk po votohë. Ne si shumës parlamentare kemi bine që qeveria i ka përësumët të gjitha përkushtimet e Bratislavës. Parimisht jemi shumë interesuar që qdo subjekt politik të mërë pjesë në zhjetit, sigur që dhe qytetuar nga ati vendi. Me që datë është e fundi që mund moralizohet për këto qështë është lista se. Unë besoj se për lista sërbe kemi sa gjëra për të qanduar. Në ndërkohë sa për këtë atyre qështë të barbajtës ose inicimit të procesit zëvor, unë zinja administrativ është një natuar dhe i të atëm qytetuarën që në rase ata e duar që të ndryshojë kryetarën e komunës, ju të akonë qytetarët e forcat tona të rendit, po dhe ato të sistemi gjithësor, duhet bëjmë përpjekët maksimale që të kërpojmë ekstradim e ti, por jo vetëm dhe ti, të gjithë pjesëmarrëse, por është të nësishme. Kosova duhet të përkushtohet edhe për urdhër dhënësit politik nga ta që e kanë mbështetur politikisht, financiarisht, logikisht, logistikisht, po dhe ata që i vëllon banë të shtetit sërbë nga garnizohet në shtetit. Aty duhet jetë fokusin. Nuk është një ndryshme vetëm një individ, se aty kështë një aparat të tërë shtetëror. Po pas Vučić, Mojsilović, Vučević, që është ministër i mbrojtjes, shefi armatë të sërbe, Mojsilović, Vulin, shefi pjesë, të e figurat në në cilë një tjetë që të përkushtojë më shumë në mërë.